Çfarë ndodhi në prapaskenë, produksioni për Zë Donaldin nga Dancing with the Stars, mbrëmjen e 7 tetorit që rezervua Dancing, ku moderatorja Bora Zemanit surprizoi me një kërcim të hapjes së shfaqjes. Ishte një mbrëmje e gjatë, por Bora ishte gjatë gjithkohës një ndim ekstra në prapaskenë. Sigurisht që bëhet fjalë për partnerin e saj Donald Veshaj. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ky fundit nuk i është ndarë në asnjë moment moderatores. Të shumta kanë që dhe videot e postuar në Instagramin e tij, të cilat janë ripostuar nga vetë Zemani. Mirë po duket se Donaldi e ka tepruar dhe produksioni është detyruar të marrë masa ndaj tij, me anë të një Insta story aktori tregoi se e ka nxjerrë jashtë. Thank you.